Cili është funksioni i vërtetë i biznesit? Mani mend tre departamentet kryesore ose tre funksionet kyçe të çdo biznesi në cilin do nivel shitje e që je. Uh, departamenti par, ose qëlimi par, kërësor, është shitja. Ok? Unë do plocoj një nevoj. Në treg ka një nevoj edhe unë kam shitjen departamenti i dytë apo funksioni i dytë i biznesit kush është? Është blerja. Është produkti, është shërbimi. Okej? Okay? Shitja, blerja. Kto janë të dy arsyet pse çdo lloj biznesi në botë krijohet? E blej lirë, e shet shtrenjtë. Blej lirë, shet shtrenjtë. Blej lirë, shet shtrenjtë. Okej? Okay? Tani, pse ty të duhet që ti kesh të ndara veç këto? Ës sepse ti duhet të kuptosh njëherë vizualisht qëllimin e biznesit, blerje dhe shitje, ku shë e bën këtë, ku shë e bën këtë, si ta përmisojmë këtë, si ta përmisojmë këtë, dhe cilat janë tre funksionet kryesore që një biznes ka, blerja, shitja, po tjetër kush është. Ta këto të dyja janë normalisht në jetën e përditshme, këto duhet jenë në konflikt me një i tjetërin. Pse është një konflikt progresiv, është një konflikt i mirë, konflikt i si jetë progres, është konflikt i mirë sepse duhet ketë një luft në kompani, duhet ketë një konflikt në kompaninë. Qo se jemi të gjithë vaj, vaj, oh, happy, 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 kjo kompani edhe pak vite duhet do të do të zjasë në tregë. Pse sepse duhet të kërë konflikt? Konflikt flasim në rang institucional, pra të menagjueshëm, dhe të kuptushëm, por, uh, pëse do kemi konflikt, por sepse kjo ka interes tjetër, kjo ka interes tjetër. Edhe duke qenë se këto të dy kanë interesa të ndryshme, prandaj struktura e biznesit është zhvendosë në një lloj forme të tillë që këto të dy të kenë konflikt dhe nga konflikti nga konflikti sill progres. Nga konflikti sillet përfitim. Nuk sillet përfitim nëse jemi të gjithë happy happy happy. Nëse neve kemi interesa të ndryshme, bashk punojmë se jemi të detyruar të bashkë punojmë në mënyrë që të kemi progres. Edhe cili është departamenti më i mirë mundshëm? që të sheshoj këto? Hmm? Purimet njëzore, financa, që bën? Bën një amortizim, bën një zbutje, buffering, uh, amortizim që, o, oh, zbut këto që këto mos kënë shumë konflikte. Ose më sakt, kënë një konflikt të, të, të kontroluar, të monitoruar. Në qoftë të se ti nuk i ke të mirë përcaktuar ato tre funksionet e kompanisë tënde, um, uh, ose më sa ti e di sepse ke 20 vjet që e bën këtë biznes dhe jam shumë i bindur që e di këtë gjë por nuk e ke parë në këtë lloj forme konflikti edhe nuk e ke parë në formë 3 katrora cili është përgjegjësi edhe këto mbas se kjo është diçka që ti duhet ta bësh që të fitosh më shumë që të kesh më shumë komunikim me kohë më shumë dhe që të kalosh biznesin tënd në një nivel tjetër Bum! Këtu futë të taj njëshin. Ok? Nëse kjo teknik të pëlqeu dhe me që të apërdorë është të teknik komunikimi në mardhënje që ti keme të, të tjerët, dhe vërtet, kjo teknik ty të njëmoj që të përmjësosh diçka në jetën tënde, të prest të më shkruash në Whatsapp edhe të më thuash që hejër er, mi e shikohu në provova këtë dhe më funksionoj, kjo për efekt të radh parë për të tjerët, të cilët të marrin shembullin tënd, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkte në WhatsApp, por të tjerët të marrin ë uh, mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove tek të tjerët në mënyrë që të përmirësojnë komunikimin, por nga ana tjetër uh, kjo do të ishte edhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjëra që funksionojnë edhe që janë gjëra që janë të vërteta. Okej? Okay? Të press, të mëshkuash në WhatsApp në numrin i cili është i shkruar më poshtë, ose mund të thjesht komentosh më poshtë. Të përshendet.